Ministri i Brendshëm Besford Lamallari ka reaguar në lidhje me protestën në Tiranë, ku policia ushtroi dhunë ndaj protestuesve. Ai u shpreh se policia ka zbatuar detyrën në mënyrë profesionale dhe sipas tij ka bërë dallimin midis protestuesve që ushtrojnë të drejtën e tyre kushtetuese dhe një grupi personash që janë shkelës të ligjit. Sipas Lamallari, dhuna në bulevard nisi me dhunë ndaj punonjësve të policisë, ndërsa theksoi se protesta është e ligjshme. Ka dy momente që dua të veçoj, kjo bazuar në faktet si nga raportimet tuaja të demonstruar në kohë reale, po ashtu edhe nga informacionet e ardhura nga Agjencitë e Zbatimit të Ligjit. Fillimisht gjithçka nisi me goditjen e punonjësve të policisë shtetit me gurë dhe sende të forta, ku patëm dhe punonjës efektiv të plagosur, fillimisht të komisariatit numër 5, më pas dhe komisariatet tjera të cilët kishin efektivet në dispozicion për garantimin e rendit dhe ligjit në gjatë zhvillimit të protestës. Sigurisht që protesta është një e drejtë kushtetuese, por nga ana tjetër duhet dallojmë mes protestës dhe dhunës që ushtrohet nga një grup personash. Aq më tepër kur pasaj goditën si punonjës policie, siç ne e pam, dhe së bashku me drejtorin vizituam ata ku të them të drejtën ishte diçka e parehatshme, ku ne pam unë e pash vetë atje një punonjës policie i cili pasi ishte nënshtruar ekzaminimit mjekësor përmes kamerave nga ekipi mjekësor, me çarje të theksuar në kokë dhe një tjetër person. Unë i kam parë dhe video është e hedhur dhe në rrjetet sociale të mia, mund ta verifikoni këtë. Dhe sigurisht i duhe uruar shërim të shpejt kolegëve, jo vetëm atyre që unë vizitova, por edhe kolegëve të tij, të cilët sigurisht kanë dhe familjar, të cilët ishin të shqetësuar. Dhe nga ana tjetër, një fakt tjetër ishin edhe kolegë tuaj, gazetarë, të cilët ndonse u pretendua se ishin dhunuar nga policia, faktet janë komplet ndryshe. Policia e shtetit është një organ ligjzbatues dhe në neutralizimin e situatave dhe skalimin e tyre, sigurisht duhet të ushtrojë atributet që i jep ligji për të mos lejuar për shkallëzim të tyre. Ato nuk kanë të bëjnë fare me protestën, një grup personash të cilët me gurë në duar dhunojnë punonjësit e zbatimit të ligjit, punonjësit e çdo punonjës tjetër që kalon aty pranë dhe dëmtojnë pasurinë publike, në fakt nuk janë protestues, ata janë thjesht vandal. Në të njëjtën linjë ishte edhe drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Skënder Hita. Filluan me heqjen e barrerave metalike, filluan me goditjen me sende të forta, gurë dhe mjete tjera rrethanore gjatë për punonjësit e policisë, të cilët u dëmtuan aty dhe në mënyrë të vazhdueshme ata kërkuan dhe ushtruan dhunë ndaj punonjësve të policisë dhe ndërhyrja ka qenë proporcionale në raport me sulmin që ata kryen ndaj nesh. Procedurat tona standarde, procedurat përkatëse që jep ligji, ato janë zbatuar gjithmonë dhe do vazhdojnë të zbatohen. Edhe djem protestën e darkës, protesta ishte e qetë, njerëzit protestuan lirshëm dhe nuk ishte asnjë problem nga ana e policisë.